Tha, po marr Latifin, po jap 6 milion, që Latifi të më ndihmojë këtu, t'jau boj këtyne neve, domethënë, detin kos këtu, kurse ai të ma bëjë mua oqeanin kos. Detin kos po e bën në fakt, se po bën premtime spektakolare, spektakolare i ka ato premtimet. Bën edhe ca gabime. Kishte në Gramsh tha, shikoni çfarë i bën Gramshi ta, tha, nga 50.000 njerëz e bën 60.000 njerëz. Po në Fier tha, do t'i japim statusin e minatorit gjithë atyre që kanë punuar në naftë. Ndryshimi i vogël nga kromi ke longu, s'ka problem. Çka kishte thonë tjetër Mulsi, se ti e ndjek atë. Po është në ankth të madh, sepse erdhi tani, se po erdhi dita tani e të vërtetës. Edhe deti kos u bë kënej, po oqeani ngeli i pakalueshëm, me sa kuptoj unë. Mbase e kalon, nuk e di. Bufi buf edhe fluturon, po për momentin ka lloc. Ka lloc edhe e keni pa ju, se është tamam kënet, se më thonë mu pse i bullizon. Unë nuk i bullizoj. Satira, karikatura, janë format më të larta të komunikimit. Përmes, çka ke më ti? Çka ka ky mulla? Ore, ka hy bufi në vërtela. Satira dhe karikatura janë format më të larta të kritikës. Janë thumbuse, po kanë humor, po kanë edhe satira është e dhimbshme, të dhem shumë. S'ke, po s'është faji i atij që bën satirën. Është faji jot pse të dhem.